Ja çfarë ndodhi mes qeverisë dhe kuksianëve. Qindra forca speciale nisen për në veri. Ditën e sotme në rrugën e Kombit u zhvillua një proteste madhe dhe me shumë dëme duke kundërshtuar vendimin e qeverisë Rama për taksën 5-10 euro për taksë. Protesta e cila ka nisur e qetë përfundoi me bilancë lufte, ku ka mërzitur dhe revoltuar kryeministrin Edi Rama, i cili e ka quajtur një krim të rënd. Mësohet se Ministria e Brendshme me urdhër të kryeministrit Edi Rama ka nisur në drejtim të Kuksit 14 fugona me njësi speciale policore. Këto njësi priten të pengojnë protestat të tjera, si dhe mund të arrestojnë 10 protestues të cilët shkatruan, dëmtuan dhe dogjën kabinat si dhe trarin ku do të vilej taksa.